Ai djali që e kom dasht une që vujsha për to, ai vujke për shoqen tem, po nuk e dike që une duhet ranona mas tina. Tung qika e gra e kushdo që e lexon këtë histori. Kam një histori mes shoqesh. Kur ishim pamartuar, kemi qenë shoqe shumë të ngushta. Ajo ishte tepër e bukur, është edhe sot, e unë gjithmonë kom xhelozu pse i shkryshin djemë veç asaj. Sa herë që dilshim krejt sy djemë i kanë pas ka ajo, ama gjdo ditë. Kur unë s'kom mujt me kanë vetë vetja. Sa her jom dal me shoqen, bol u munojsha me ra në sy, po edhe nëse më ka këqyr naj kush, u kon naj shok i personit që e këqyr ke shoqen tem. Shoqja jem u martu që 4 vjet, e ka gjet një djal shumë të mirë e me pun të mirë e me shkoll të mirë. Edhe në bami është bukurosh, plus jeton jashtë Kosovës. Me një fjalë tonat i ka. Kur probleme s'kan mes veti, e kalojnë te për mirë, ju marë lakmi që gojnë ja këqyrë ka të folë shoqja jem. E unë jom martu që një vit e gjysë, menzi e gjeta fatin e jetës, se gjithmon jom tut që po mes pa u martu. E njoftova një djalë për mes internetit, unë njoftum për një kohë të shkurt edhe u fejum. Tek mas 5 muje jena martu, edhe unë jom me martu me jashtë Kosovës, bile të njëtin shtet ku është edhe shoqja jem. Muma ka rok shumë shpejt shtatzanin, tani jom në muin e 6. Buri punon kamarjer, e kur erdh prej punës ke në ndërim të natës, e të nesërme në mengjes ja bona një surpriz. Surpriza ishte do tesha të fmive, edhe testin e shtatzanis ja lasht të kryt. Kur u qu, u tranu prej gzimin. Qatë natë kena dal me festu, veç unë me burin, edhe aty në foto dhe postova që jom shtatzan. Krejt ma kanë uru me komente. Nuk vanoj shumë thiri shoqja jeme më tha, oh kishe me të shtatzan. Thash po zemër. Tha, o shyqyr zotit, të pas ka bekuar Allahu me këtë dhurat, shumë jom e gzume për ty, ishala lind ishnosh mas pari edhe e ka jetën e lumtur bashk me juve. Edhe unë i thash falemin derit. E tani bonum pak laf qaty. Tha, a ke përdor naj sen a veç ta roku me të parën? Thash, jo vala veç ma ka rok, se me të than drejten as që jom kontu e menu shtatzanin, thjesht e kena provu, po se kena pas kur gjo për ngut. E hani mirë shumë tha, shyqyr zotit që koke mbet shtatzan. E kështu vazhdojnë kontaktet si zakonisht. Të paktën njëherë në javë folim mes vete. Sa herë të më thirë, ose e thiri unë, tan kohen i boj laf për shtatzani. I thomë, oh mu ka rrit beba pak, oh kesh të mjeku e bona kit kontrol, oh shkova me janë i zemren, ja mora vesh qinin, ja bona kështu e ashtu. Ajo veç kesh ton kohen edhe më uron. Një dit folem me kamer e ma bojke, mashallah sa tu pas ka fri barku, nale gojen pak mos ha shumë se i bon dëm fmis. E mu më erdh i nati se krejt po më thojnë je trash shumë kitë shtatzani, mos ha se të mbet trashësia. I thash, shuj mos të njën kush, se ma si jo mbet shtatzane s'po dusen tjetër, let bona si lopë se s'po manin, me rëndë si unë jo mbet shtatzan. I thash, duhet me ja ditë zotit dhe me falenderu, se ka njerës që provon ton kohën, po smujnë me mbet shtatzan. Tha po vala, që unë mas pari. Thash jo bre se kom unë për ty, po e thash në përgjithsi. Tha, po de, unë jom qajo personi që lypi ton kohen me met shtatzan, po qa me bos po ma jeb zoti fmin, sosht ndorën ton. Thash, ani se heret është ende, mos i jeb vetit stres, ki durim. Një dit erdh prej qytetit të vet ku jeton. Erdh dhe unë me nejt, si shim pa që sti sa, edhe ma pruni një dhurat për fmin.
Unë stisha qysh me bot xheloze, e prekësha barkun edhe u bojësha kishe po foli me beben bark. Asaj I kishin bet syt tu e këqyr barkun. Ja bojësha, o sa ndjenje mirë është me kon shtatzan, krejt pun ndryshojshe. Sa do që e provokoj, kur smuna me janë zerginatin, gjithë më qyrë me butësi edhe dashni. Gjithë du me bo me vujt edhe xheloze, se sheri saj unë se kam marrë atë që e kom dasht. Ai djali që e kom dasht une që vujsha për to, ai vujke për shoqen tem, po nuk e dike që une duhet ranona mas tina. Kur e kom pa që ai u dorëzu e u feju me tjetër qik, me gjdo kusht e kom bo me kalu një nat me mu, edhe e kena kalu qatë nat. U kan nata jem mane mira. I kom thon vetës kur mas ka me mani për asni djal, qëlimin e arrita me djalin që e deshta. Qatë dit që ke shoqja jem me nejt, i bonum do foto, edhe I qita në rrjetet sociale. Ma vonë, mas I shkoj ajo, e qela një adres falc edhe I bojsha dokumente. Thojsha, o sa mirë po trin shtatzania, kush o kjo qika me ty se po do këtë diqysh keq, koka zbe. Nuk e kom hek komentin deri sa e ka pa shoqja jem. Më tha, moj kush o kjo far qike që pas kra shkru kështu. Thash, u qyqe, se di moj, koka me adres falc. Po ja boj blok me njëherë. Ashtu edhe ve prova. Ja bona blok ati profilit, po qëllimi im ke mesajin me ja që shoqes apet, me bot xheloze sat muj, se bol jam kon unë xheloze ton ato vjet sheri saj, tash është reni jem. Se cili njeri e ka armën e vet të veçant, e mund ka ardh arma tash. Bol ke matu xhelozu, le të provon edhe ajo qysh është me xhelozu. Kaq ishte kjo historia jem. Le të jetë anonim, edhe ofendime mos jepni se nuk jeni në lëkurën temë.